har kohor rreth një vjeçar Partia Demokratike ja doli të arrijë ndryshime substanciale në drejtim të raporteve antarësi drejtues, drejtim të vendimarrjes dhe standardeve demokratike. Pa asnjë diskutim që hapja duhet të jetë një nga qëllimet madhore. Por, tani do të them eksperiencën dhe mendimin tim. Asgjë s'ka më thelbësore, asnjë hapje s'është më thelbësore se sa hapja me primaret. Pse? Në primare kanë, po marrë këtë moment, kanë garuar 200. Asnjë prej tyre s'është i humbur. Edhe ata që s'kanë fituar, kanë fituar një eksperiencë absolutisht të dobishme për karrierën e tyre politike. Kanë fituar një eksperiencë. Në këto primare, ka patur intelektual që kanë ardhur nga Londra dhe kanë garuar në qytetet e tyre. Të tjerë të shoqërisë civile. Pra, nuk në kuptimin e hapjes për të ndarë pushtetin, Partia Demokratike nuk nxori asnjë pengesë për të gjithë ata që plotësonin kriteret dhe guxuan, se do një guxim, të marrin vendimin e duhur. A është kjo e tëra hapja? Jo, nuk është kjo e tëra hapja. Jo, ta them dhe unë. Por, hapja politike, do të jemi i sinqertë këtu, më e dobishme për individin është kjo. Hapje tjetër politike ka dhe do ketë, dhe ato janë të domosdoshme. Janë hapjet me departamentet dhe me të gjitha format e tjera, njësit tjera që Partia Demokratike ka. Po punohet shumë, por në marrëdhëniet publike, atë proces e kanë mbuluar në një farë mënyre të themi haptas primaret, sepse promovimi primaret ka qenë një qëllim në vete për ne. Ka qenë një qëllim madhor. Duhesh promovuar dhe do promovohet më shumë, do të ridimensionohet më shumë dhe Partia Demokratike do të hapet. Kjo nuk ka asnjë diskutim. Tani, duke e thënë këte, e them dhe tjetërën. Ne kemi protestuar, por s'kemi protestuar sa duhet. Jo. Jo. Sepse ne kemi një dhunues vote. Do t'i marrim gjërat, ne mi njerëz politik, dhe do t'i gjykojmë gjërat siç janë. Edi Rama përdori patronazhistët, ato u denuan. Çfarë tha Pardje? Lavdi patronazhistëve, tha. Edi Rama u kap në regjistrime telefonike mafioze si kriminal i qartë elektoral me një grup të strukturuar në shu shkoj në Peshkopi, tha do bëjmë tsunam, jo tërmet kësa herë. Pse po ndalem këtu? Po ndalem këtu se ne demokratët duhet të përgatitemi për një përballje me të. Në qoftë se ne duhem votojmë të lirë, në qoftë se ne duhem të ecim si një shtet ligjor, si një vend që respekton lirinë dhe drejtat,
ne nuk mund kemi për momentin slogan tjetër, veçse vdekje, vdekje, vdekje monizmit Edi Ramës. Sa do e hershme, kakofonike, të duket ky slogan, por në qofë se ne nuk rrieshim me këtë slogan për komunizmin, ne nuk mund të apsironim vendin për i ti. Ne nuk shkuam gjak derdje, por vendosmërin ton ne e treguam ndaj atij sistemi. Duhet të atregojmë ndaj këtij sistemi. Pra, duhet se cilin nga ne të nërgjejsohet fort se Edi Rama nuk është armik pse i themun, pse i thot Sali Berisha. Jo, se është armik, sepse ai qëndron në mënyrën më të papranueshme ndaj lirive themelore tona. Sepse ai përpiqet, pasi ka bërë këtë me votën, tani kërkon partinë që përmbysi pushtetin e etërve të tij, pushtetin mizor të etërve të tij, kërkon që ti marë flamurin dhe ta shëndroj në një parti 2%-she. Të ajap një grupi që merë 2% dhe të shuoj, tu thot atyre, tu shkoj të varri, tu beto se u mora hakun. Kjo është e vërteta. Tani, ne jemi në këtë realitetë.